Këtë vit çmimi i patates dhe i qepës në yglindje të vendit është rritur shumë. Nëse vitin e kaluar 1 kg patate është shitur nga 45 deri në 50 lek, këtë vit ka shkuar deri në 60 lek për kilogram. Sipas fermerëve, kjo rritje ka ardhur për shkak të kërkesave të tregut vendas në këtë periudhë vere. Ka disa vjet që po rendim për kultivar sa më të mirë, sa më të shpejt, sa më cilësor. Dhe në bas të viteve kemi arritur konkluzion që po dalim rreth 1 muaj më përpara në prodhim në shitje. Për të arritur tregun e tetit të plazheve që bën gjitha me radhë, ka turizëm. Për fermerin Vasil Plasa, çmimi i këtij viti është i lartë edhe për shkak të rritjes së inputeve bujqësore. Po janë arritur kërkesat e tregut dhe ka kërkesa jo turizmi të gjithë dhe patatja ka edhe çmimin e mirë deri diku. Se edhe ka ikur një çik më tepër dapi, nitratrat, gjitha këto punëtorët paguhen më shtrenjt. Pasaj ka ecur e çmimi. Ne kemi filluar me 600, tashi jemi 55-57 sipas mallit, sipas prodhimit. Por drejtori i bujqësisë në Bashkinë e Maliqit Arben Dulellari thotë se kultivimi i patates vitit të fundit është përqendruar në një numër të caktuar fermerësh. Ajo që vjet është më rëndësishme, kjo kulturë është e përqendruar në fermerët potencial që kanë fituar eksperiencë, janë specializuar dhe kanë dhe makineri të përkatëse, makineri të bashkohore që punojnë. Rendimentet përgjithsi janë të mira, edhe çmimi i shitjes gjithashtu është i kënaqshëm për fermerët. Në qarkun e Korçës, këtë vit janë mbjell 2191 hektar me patate dhe 1417 hektar me qepë.